Komtarja Shqiptare ka zhvilluar sot seancën e dytë stërvitore në prak të dy ndeshjeve të ligës së kombeve kunder bilur rësis me 4 shtator në transfert dhe kunder lituanis me 7 shtator. Për këto dy ndeshje e direja nuk do të ketë asmara shkumbullën, i cili të hënën pas rezonancave rezultoj i dëmtuar, ndërko që ende në pik pjëti janë Lenjani dhe Kamberi, për të cilët Zvicra nuk e pleje për të ullëtuar për shkak të pandemis. Për këto dy ndeshje dhe për deputimin me komtare na, Folën sot futbolistët Armando Broja dhe Endri Qekici. Ala është si të thashë i vogël, të të me dje që dhe më kanë thirë ekipi A, edhe është jam shumë i knashon që më kanë thirë ekipi A, edhe janë shumë adin në tartë matë mirë, si, si moshat për shemë ojëzët e dhe 19, nëmlet, lujnë ma shpejt, janë ma fort, edhe e këtë futbol kam qef me lujtë, edhe është shumë ma mirë. është një ftesë që kisha vite që e prisja dhe është një ndër e realitetë, por tani që ëndra u plotësua besoj se duhet të kemë ndra akoma më të mëdhaja dhe duke filluar që nga dita e djeshme që u bashkova ekipit duhet të tregoj veten se përse ka mardur këtu edhe që tra njerit qikoj nëse mund të mbështetet e mua apo jo. Ndërkohë UEFA ka caktuar edhe arbitrat për ndeshin e 4 shtatorit me Bielorusin, një 4 shën nga Slovenia me kryesor Kristofer Karlsson. Në 5 ndeshe që kushezin kanë zhvilluar në të shkuarën me Bielorusin, Kanë regjistruar dy humbje, dy barazime dhe një fitore.